Presidenti amerikan Barack Obama ka dënuar taktikat e errëta dhe agresionin e Rusisë në Ukrainë. Duke folur nga Polonia, ai u shpreh se nuk mund të lejonin që taktikat e errëta të shekullit të 20 të karakterizonin shekullin e 21. Më herët në takimin që pati me presidentin Ukrainas Petro Poroshenko, ai u zotua se do ta mbështeste në planet për kthimin e paqes në vend. Obama paralajmëroi Rusin duke u shprehur se nuk do të lejonte pushtimin e Krimes dhe dhunimin e sovranitetit të Ukrainës. Ndërkohë, presidenti rus Vladimir Putin ka reaguar në distancë ndaj deklaratave të Obamës, duke u shprehur në një intervistë se ai është gjithmonë i gatshëm për dialog, por kreu i Kremlinit dënoi politikën tejet agresive në mbrojtje të interesave që udhëhiqen nga Washingtoni dhe siguroi se Moska nuk ka asnjë qëllim të aneksojë apo destabilizojë juglindjen e Ukrainës. Kriza e Ukrainës është një nga çështjet e diskutimit në samitin e liderëve të G7-s që po zhvillohet në Bruksel. Rusia për herë të parë që për vitin 1997 kur u bashkua këtij klubi, është lënë jashtë këtij samiti për shkak të aneksimit të Krimes dhe destabilizimit të gjendjes në Ukrainën lindore.